Duke e parë rëndësinë e mjedisit dhe sidomos gjelbërimit, Librazhdit i është shtuar edhe një park i ri në qendër të qytetit, më shumë hapësira të gjelbra duke krijuar ambiente shlodhëse dhe argëtuese për banorët. Ky park do të shërbejë jo thjesht vetëm për shlodhje, por mjediset e tij janë përshtatur edhe për shfaqje të ndryshme artistike, si koncerte apo teatr veror. Në përurimin e këtij mjedisi ishin të pranishëm drejtuesi politik i qarkut të Elbasanit Damian Gjiknuri, si edhe kryetari i bashkisë së Librazhdit Mari Glendisha. Është një projekt që bën gjithë qytetit të Librazhdit, kur lidhen tre rrugë, siç e shikoni edhe këtu. Projekti është mbaruar sipas gjitha detajet që ka pas projekti. Si projekt jashtëzakonisht i bukur, sepse ka një pamje të mrekullueshme të Librazhdit, po ka edhe shumë hapësira rekreative. Mjafton që ata që më mbjellin që shikojnë gjithë të hapësirë të bukur, do ta kuptojnë për çfarë flitet dhe jam e bindur që do të jetë një vend shumë i vizituar, një hapësirë shtesë për qytetarët. Tash më e strukturuar si duhet me ndryqim, me gjelbrit, me të gjithë mirë që të fejtë prap një pikë të rëndësishme të kalimit pos lirë për qytetarët e Librazhdit. Jam i bindur çdo tjetë projekti i vetëm, por kjo është një projekt që Librazhdi e meriton dhe aq më tepër që është tamam në qendër, një nga zonat le të themi më historike të këtij qyteti dhe do të shërbejë gjithë qytetarët. Kur urzimi i një pune të nisur një vit më parë, për këtë hapësirë publike është një projekt që vetë banorët e kishin ndërruar si një mundësi më tepër në shërbim të një jete sa më cilësore.